Egjiptianët sot dhe nesër do të marrin pjesë në referendumin në të cilin do të votohet mbi kushtetutën e re, të shkruar nga qeveria e përkohshme e vendit, e mbështetur nga ushtria. Votimi shihet si një mundësi për generalin Abdel Fattah al-Sisi për të bërë president i vendit, pasi ishte pikërisht ai që në muajin korrik të vitit kaluar rrëzoi nga pushteti ish presidentin Mohamed Morsi, kreun e parë të shtetit në Egjipt, të zgjedhur nga vota e lirë. Referendumi do të jetë votimi i gjashtë në vend pas rrëzimit të ish presidentit Hosni Mubarak në vitin 2011. Ai zhvillohet vetëm një vit pas miratimit të kushtetutës së re, të nënshkruar nga ish presidenti Morsi. Analistët parashikojnë se referendumi mbi kushtetutën do të miratohet me lehtësi. Përkrahasit e Mohamed Morsit kanë thënë se do të organizojnë protesta masive dhe se do të bojkotojnë referendumin. Kushtetuta e propozuar do të heqë gjuhën islamike në dokumentin ekzistues, do t'u japë të drejta më të mëdha grave, si dhe do të forcojë rolin e ushtrisë.